Shohim një nga pankartat e fokusuara në planin në pamjet e majtat e ekranit tuaj, atje ku po shpalosen flamujt, pankartat, kanë mbritur protestuesit e parë, të cilët do të jenë në ballë të protestës. Me ato pankarta të cilat do të protestohet ditën e sotme. Siç e tham, është një protestë e cila do të testojë edhe praninë e protestuesve, por edhe përfaqësuesit politik pritet me vëmendje të madhe për të parë se çfarë deputet, cilët nga deputetët e Partisë Demokratike që mund të kenë qenë mbështetës Bashës apo që kanë preferuar të qëndrojnë neutral në mes të distancuar nga dy palët do të jetë ditën e sotme, ndërkohë që pam dhe eksponent të Partisë së Lirisë, Petrit Vasili, ishte pak më parë ish-kryetari kësaj force i LSI-s në një moment të vakumi kur Zoti Meta u shpall president, përpara se t'ia kalonte Monika Kryemadhit, dhe natyrisht edhe përfaqësues të tjerë të kësaj force politike, të cilët do t'i bashkohen Zotit Meta për të shkuar në protestën e opozitës që pritet zyrtarisht të nis pak sekonda nga tani që transmetojmë, pra pritet të nis në orën 20. Pritet për të parë pjesëmarrja në këtë protest, pavarësisht se temperaturat janë të larta, pavarësisht se është dhe kampionati evropian, është zgjedhur një ditë që nuk ka ndeshje dhe tifozëria e kampionatit evropian është e pa angazhuar dhe natyrisht një orar ku supozohet që temperaturat e larta të mos kenë më atë efektin zhurritës të ditës. Pikërisht dita e sonë ka qenë një ndër ditët më të nxehta të javës. Dhe ndërkohë ne shohim që në ambientet e kryeministrisë, përpara kryeministrisë kanë filluar të vinë protestuesit e parë, tashmë janë stacionuar të parët dhe mbështetësit e tyre të Partisë së Lirisë po nisen për të shkuar nga ambienti ku kanë kryer mbledhjen e kryesisë dhe të bashkohen edhe protestuesve të Partisë Demokratike. Atëherë, Esiona Ekonomi na bashkohet tani, po Esiona. Ti beta, përshëndetje. Çfarë kërkoni sot në të protestë? Shporjen e narkoshtetit që vjedhë edhe lekët e ilaçeve të atyre që vuajnë në tumor, që vjedhë edhe racionet e jetimve të Shqipërisë, që ka shkatruar fshatin, ka shkatruar bujqësin, ka shkatruar arsimin, ka shkatruar çdo gjë. Meta, është një shfaqje numrash, një matje forca, apo është një protest me një rezultat caktuar? Është një vullnet i pandalshëm, është një uragan i pandalshëm, nuk ka. Fuqia e popullit është e pandalshme. Zoti Meta, nga eksponentët e Partisë Demokratike kemi dëgjuar kërkesa për qeveri teknike. A është Partia e Lirisë e interesuar për të bërë pjesë në qeveri teknike? Partia e Lirisë është angazhuar për të shporur një orë më parë regjimin kriminal të Edi Ramës, të inkineratorëve. Ose për ndryshe regjimin e Ramovicit, i cili ka zgjësuar çdo interes kombëtar dhe publik.